Zoti me Algjerim nuk dëshiron vështërsi. Këta du të me hik primenës që po na vështërsohet. Çdo sen që e bën për Zotin është lehtë. Çdo sen që e bën për njerëzit, se Algjerimi nuk dën burra muskuloz apo gra të shëndosha fizikisht, aku ta diune. Dën vetëm njetin e pastër me pas. Nuk bën me këtë mentalitet me unisë, po du të me thonë, po filloj edhe do të përfundoj. Se agjerimi nuk dën burra muskuloz apo gra të shëndosha fizikisht, aku ta diune. Dën vetëm njetin e pastër me pas. Dhe për ata e ke po, disa i kanë 100 kg nuk mund të agjerojnë, e disa i kanë 60 kg agjerojnë. Sa të partë njetin e kanë, po e provoj, wallahi nuk mundëm, si ti thush vetin nuk mundëm, ndoshta s'kime mundë dhe prej këtu me unë gritë. Duhet vetëm njetin me pas, edhe pastaj është interesant, është qudi. Ka njerës që të pinë ka 5-10 kafe branda ditës, në Ramazan thëtë së më bjenë me njas njëherë me pi. Pse se ti në fillim e ke instalu këtu në kokën tonë që po agjeron për Zotin. Çdo sen që e bën për Zotin është letë. Çdo sen që e bën për njerëzit mundën me të ndihmu me të lehtësua atë proces, ama dhe mundën me të lënë lëqë, Zotin jo. Asë një herë, ke po robi Zotit, sa gabimet i bën, sa gjenohet, krejt i bën, në fund pëndohet. Ndështë atë të në të këshjet i ka bo, po ka gabu, i ri ka qenë, e re ka qenë. Kur pëndohet, që shë pranon Zotit, këthejet edhe janë ndryshon jetën. Prej një jetë të vështirë me probleme, një jetë të letë edhe të lumëtë. Pasaj prishja agjerimit se po pason me njerë pytja tjetër. Pa ndo një arsye të thellë, përshkak që shëndetësor është e kuptushme, por së pëmunden. Prishja agjerimit do të shumë? Prishja agjerimit bëhet vetëm me arsye të justifikushme fetare, jo për qef. Fillimisht du të me kuptu që Zoti me agjerim nuk dëshiron vështërsi. Këta du të me hikë primenës që po na vështërsohet, po na rëndohet. Allahu i madhruar thët, juridu Allahu bikumul yusr, wala juridu bikumul usr. Allahu dëshiran me këta adhurim, me agjerimi, lecim për juve, e nuk dëshiran vështërsi. Gjitha adhurimet, jo vetëm agjerimi, edhe haqë, edhe zekate, edhe sadakaja, edhe namaz, edhe bëmirsia ndaj prindve, edhe dashnia familjarë, edhe të tjirat, të gjitha këto janë me ta lehtësu jetën, feja nuk ka arë me ta rëndu jetën, feja nuk ka arë me ta shregullu jetën, feja nuk ka arë me ta vështërsu jetën. E dikush po dhe pse more djali jam pe që po falet, pak i ka do probleme, o bu pak ma i fështirë, ma i ashper, e se ka kuptu mirë fejnë. Se në fej, ka thonë pe i gamir, sasëllim, hyni botësisht, jo me gjokësa, me forcë, edhe qka, ka thonë, kjo fej është e letë, andaj merne, me lehtësi edhe me butësi. Kështu që nuk ka arsye për me prish, nuk bën me prish. Pse? Kiameti nuk kris, mirë po ajo dit, do t'i mbetet barë gjatë të njetës, edhe si kur t'agjeroj me dhjetra, me qindra dit të tjera, a i borgjën e kryen, po shpërblimet, e asoj dit e si arrin dot. Pse? Sepse kur te kompensojshti këtë dit që ke prish me qëllim, ki me kompenzu kur? Jashtë Ramazanit. Jashtë Ramazanit, a jenë mujnë e mshires, a jenë mujnë e begative, mirësive, mujnë e breqetit, nuk jenë mujnë tjetër je. Dhe më thonë, nuk i arrinë kënë shpërblimet e këti muj apo të asoj dite. Kështu që inzist të rritë dhe të rejet, asë njëherë të mos dërzohen, se vallajnë është keq, po botën islame, besëm Zotin, në klasën e para agjerojnë. Nuk është obligativ, agjerimin është obligativ prej mos është pubertetit, edhe për djemë dhe për vajza. Ka shumë që agjërën dhe shumë të ri, edhe nuk në asë pak problem.